Të nderuar dhe të respektuar vëllezër besimtar, në xhuman e kaluar kemi diskutuar diçka në lidhje me edukatën ose kushtet se si duhet të këshillohet njeriu. Dhe thamë se janë një 4 kushte apo rregulla apo disiplina që duhet me i ditë ai cili e merr përsipër me këshillu dikan, qoftë individ, familje, shoqëri apo rrethigjan. E para thamë, ai që këshillon duhet me ditë edhe me qenë i sinqert. Sepse s'mundesh me këshillu dikan nëse nuk e di atë çështje, edhe s'ka dobi këshilla nëse si je sinqert. Domethënë kushti i parë me këshillu dikan, dush me ditë atë mesele, atë çështje, për çka po do me këshillu. Edhe me qenë i sinqert. Me pas për qëllim të mirë, sinqeritetin. Dhe folëm na pak këtë çështje. E dyta tham për i kushteve të këshillës ose edukatës së këshillës është me fol njeriu but, edhe me fjalë të sakta. Do të thonë me këshillu, po me këshillu me fjalë të sakta, të mira, të sinqerta, jo vrasht. E treta tham për i kushteve të këshillës është me këshillu njeriu mshehu razi, jo në publik. Dhe kushti 4, që do të flasim sot me 34-in, është mja ditë gjendjen aktuale të personit në fjalë. Nalmi të treta vëllezër e pastaj kalojmë te 4-ta me emrin Allahu Azza wa Jall. Me këshillu dikan mshehu razi. Tham kanë thënë dietarët e mëdhaj se kush e këshillon dikan në publik e ka nënçmuar. E kush e këshillon mshehu razi e ka nderu. Sepse karakteri njeriu është i tillë, nuk e pranon këshillën publike. Është njeriu kriju i tillë. Nëse ti e sfidon publikisht me diçka, edhe nëse e ki mirë, ai e përdor anën tjetër, se domthonë bëhet agresiv dhe nuk e kupton, nuk do me pranuar të vërtetën, e rënon. Por këtë arsye prej kriterëve të këshillës është me këshillu dikan mshehu razi. Ja din punë, e thirr, ulësh e i thu për hir të Allahut Azza wa Jall, do më të dhoni këshill. Dhe argumenton. Një e din arsyen, je i sinqert dhe i përdor fjalët e mira dhe e këshillon. E pastaj i del hakësht e Zotit në dunjë dhe në ahiret. Pastaj let i mat punët e veta, a e merr apo se merr është problemi i tij. Pra me këshillu mshehu razi. Vëllezër, prej cilësive të njerëzve të mirë është se njerëzit e mirë nuk e publikojnë të keqen. Dhe prej cilësive të njerëzve të këqij është keqen e bojnë publike. Për shembull ka thonë pejgamberi alayhis salam, besimtari i mbulon tmetat. Ja mbulon tmetat dikujt. Njeri sinqert edhe kur ta din një problem ku më di sot madh, e mbulon. Kurse ai që s'është i sinqert, është dyftyrsh, munafik, nëse ja din dikujt një të keqe, ai e bën të madhe, e bën publike. Pra kjo është cilësive të njerëzve të këqij. A muslimani do të me mblu sa të mund të keqen. Ka thonë pejgamberi alayhis salam, kush e mlon të keqe këtë dunja, Allahu ka më mbulu të këqijat në ahiret. E dini vëllezër se në ditën e gjykimit me bë runa Zot, me na shti Zoti i Madhreshëm me lexu publikisht historinë e jetës tonë, turprohemi. E Allahu në ahiret ka më mbulu ato që kanë mbulu tmetat të tjerëve. Ata që i kanë msheft këshijan këtë dunjë, e kanë mbulu në tjetrit. Jo me përkra për keq, ka dallim kjo punë. Ka dallim me përkra njërin keq ose minimum me bë keq. Mshehu razi, jo. Po njëri ka bën një gabim dhe ti ja din gabimin, është mirë më mshef gabimin. Jo më apo publike. Ka thonë pejgamberi sa kush ja mbulon njerëz të metan këtë dunjë, Allahu ka më mbulu në ahiret. E kush ja shpalon të metat njerëzve në këtë dunjë, vallahi nuk ka më dar për kësaj bote pa shpalu Zoti i Madhreshëm, pa qit sipërfaqe dhe pa turpru në ahiret. Është premtimi i Zotit të Madhreshëm. Pra besimtari e mbulon të keqen, nuk e zmadhon. Ndërsa munafiki dyftyrshi i rrit gjanat, shpif për njerëz, ban gjanat këqija kështu me radhë.
E muslimani nuk e ka cilësi, siç ka thonë edhe Fudail bin Iyad, një pediatër, thotë se Zoti i Madhreshëm i do ata të cilët i mshefin u ambulojnë të metat njerëzve, dhe ju urren nuk i do ata të cilët ja çesin në shesh njerëzve të këqijat pa pas nevojë fare për këtë çështje. Pra prej rregullave të këshillës vëllezër është me këshillu njëri mshehu razi. Ne po jetojmë sot me një kohë, po e shihni rezultatin në jetën e përditshme. Dhe ky rezultat, të gjana që vinë në shoqëri, vinë si rezultat që njerëz të mirë kanë hesht. Aty ku mungon këshilla, aty mos prit hajër. Në atë shoqëri, siç ka thonë Omeri radhiyallahu anhu, thotë në atë shoqëri që s'ka njerëz të mëshëm që këshillojnë, thotë s'ka hajër për asaj shoqërie. Dhe s'ka hajër për asaj shoqërie që nuk e pranon edhe këshillën. Sot kemi ardhur me një kohë si njerëz, si shoqëri vëllezër që 1 milion argumente më japru njerit për një të mirë, ai ka më lyp edhe një argument tjetër. Mas 1 milion kam thonë bëjmë një argument tjetër se nuk jam bind. 1 milion argumente jep se është gabim, edhe 1 milion herë arsyetohet për diçka që është e gabueshme. Pra as nuk e ngon të mençmin, e as nuk i don këshillat në jetën e kësaj bote. E çish ka me kuptu njëri të vërtetën këtë dunjë nëse nuk i merr këshillat? Çish ka me ditë vërtetën këtë dunjë njëri nëse nuk e pranon të vërtetën? Çish ka me jetu me të vërtetën nëse t'ja mbyll dyert, nuk e pranon? Pra është rrezik i madh. Pra prej kushteve, që mos xhanohemi shumë tim, prej kushteve për me këshillu dikan, është me këshillu mshehu razi, dhe kushti katër që do të flasim sot, është mja ditë gjendjen emocionale aktuale njerit. Është shumë e rëndësishme me lujtë rolin e psikologit. Me ditë çfarë gjendje janë personi. Në çfarë gjendje është ai që ti jep këshilla tina. Në çfarë gjendje është gjendje të mirë psiqike, emocionale, a ka laj të lashe të madhe që ti që i fol me ta nuk i për atë punë. Domethënë është shumë e rëndësishme ditë. Edhe me pas parasysh sa ndikon fjala jote. Dhe çka i duhet fjala jote? Ç'është nxjerr fjala jote pe krize? Personi në fjalë që ti do me këshillu. Mja ditë gjendjen aktuale. Vëllezër, nganjëherë nuk vijnë shumë argumente sa vijnë me nçuri, çysh më ia thon njerit vërtetën dhe çysh më nxjerr njerit pe krize. Domthon muslimani ka obligim, e ka karakter me nxjerr njerit pe situatës. Jo më jam shel dyrt. Nëse ai ka rënë humner, çfarë do më bati me mlu? Mi qi dhe alo për një apo çka? Apo duhet më nxjerr ata? Logjika thotë duhet më nxjerr pe krize. Do të më provu me bëm metoda ndryshme. Mi dhon kohë me kuptuaj që është keq. Tani pasaj nëse është nevoja me gjykuar dhe gjykohet, nuk ka problem, por do të më nxjerr pe krizës. Do është me nxjerr pe krizës. A di sa lu rol një fjalë njerëzve në jetën e botës. A di sa lu rol një moment. Por dikan me a shkatru jetën, me a fundos jetën ose me dekapitulu fatin e jetës tij. Mos na tako Zot me njerëz që s'na kuptojnë. Vëllezër, edhe shoqëritë më herët kanë pas nevojë për njerëz të mirë. Edhe sot e kësaj dite ka nevojë për njerëz të mirë. Edhe njerëz nganjëherë dështon veç për shkak se s'ka rënë kontakt me njërin e duhur, që ja kupton hallin, edhe i ndihmon me dalë pe krizës. Domthonë nuk ka rënë kontakt me njërin që ja kupton hallin dhe i ndihmon me dalë pe krize. A e dini sot sa i riu dhe e reja e sa shoqëritë dekapitulojnë fatin e jetës tyre për shkak se s'kan njerëz të sinqert, të dijshëm rreth me këshillu për një gabim të mundshëm që kanë mund të bëjnë. Edhe dekapitulojnë fatin e jetës tij. Plot njerëz ka. Plot. Por Zotin e Madhreshëm s'bën më bën personale. Këto çështë në jetën tim kam pas shumë përvojë me njerëz të ri. Që ka thonë është takimi i fundit që flas me njeri unë. Thot nesër kur të mpash që kam ndru jetë, unë kam vendos me mbyt vetën. Plot raste kam, që me unë personalisht kanë folë.
Edhe ta shtat kuptimin fetar, kur nëse ty ti ka mbyll dyrë dikush në këtë dunja, a e din që ai që të ka kriju ta kanon derën në qel? A e di këtë punkti? Nëse këtë dunja e ti mbyll dyrët, o ai që të ka prun këtë dunja e të kanon derën në qel, Allah, veç nëse do me mshel ti vetë. Nëse ti do me mshel derën e Zotit Madhreshëm, nuk ka derë që të zemma. E di pse vëllezër? Që sa thjesht. Pse po kërkon ndihmë pe njerit, kur çaj njeri nuk mund të ndihmu pa i dhënë leja i nalt. E pse s'pe provon njëra ti nalt më drejtu? Kur thot ai po nalt, shumë lehtë është. Këtë zemrat i ban bashk. E qish po don me kërku ti ndihmë pe dikuj e me arru Zotin, a? Kush të ka dhënë jetën? Allahu xhelle wala. Kush kujdeset për ty? Allahu. Dhe ai të shpjegon se në këtë dunja s'ka përfunduar gjithçka. Pra është shumë e rëndësishme mënyra që shfol me njerëz vëllezër. Është shumë e rëndësishme mënyra që shfol në situata ku njeri është në krizë. Është shumë e rëndësishme të di çka po fol me ta. Shumë e rëndësishme. Me a ditë gjendje emocionale. Njëri është ka në vështërsi, ti s'ki nevojë tash me filozofu dhe me vështërsu jetën. Po ti dush me kuptu hallën e tij ku është. E pastaj tani për biseda tjera ka vende dhe ka pozita tjera, ka mundësi tjera, por e rëndësishme me shpëtu jetën e njeriu. Dhe këshilla është shpëtim për njeriu. Për këtë arsye një prej kushteve vëllezër me i dhënë këshill njeriu është me a ditë gjendjen emocionale aktuale ku është njeri. Për shka kohën e fundit, sepse më herët kanë ekzistuar institucionet psikologjike. Vonë kanë ardhur psikologjike. Çfarë detyre ka psikologë ose neuropsikiatri? Ka detyrë me kuptu gjendjen emocionale të njerit. Ti e shaj fizikisht është shumë mirë, po emocionalisht është keq. Dhe ai studion këtë çështje. E tash çfarë është sa interesant. Njeriu gjenë shërim fjallë njerit. E qysh nuk po gjej kanë shërim fjallë Zotit, ka zëmti muhe. Kur Allah e ka kriju zemrën, mendjen, ti s'munësh me ushqy mendjen ndryshe, vetëm me fjallë Zotit. Me shka ushqen shpirtin? Nëse se ushqen me fjallë Zotit Madhreshëm. Pra rrugdalja është Zoti Madhreshëm, pastaj fjallët e duhura në vendin e duhur. Zoti Madhreshëm na thon në Kur'an, ftoj njerëzit në rrugën e Zotit Madhreshëm, bil hikmeti wal maw'idati al hasana, me urtësi edhe me këshill të mirë. Çka nën kupton urtësi vëllezër? Njeri mund me kanë shumë i dijshëm, por s'ka urtësi. Çka fjala hikme në Kur'an ka për qëllim janë një numër i vogël i njerëzve që e kanë këtë dhunti pe Zotit Madhreshëm. Kanë njohuri shumë edhe ka në urtësi në mendje. Dhe ka njeri më ka marrë shumë i meqëm, ditë gjithë shka në dunja. Urtësi nuk ka në mendje. Allahu po thotë këshilloj njerëz, ju bëni këshillues të njerëzve me mençuri dhe hikme, me urtësi. Allahu për vetë ka thonë innehu hakimun alim, ajo është i urtë dhe gjithdijshmi. Për i fjalëve hakim, do thonë i urtë. Me urtësi, jo i urtë me nejt urtë, po urtësi është mendim i thellë. Allahu është ai i cili është i gjithdijshëm edhe i urtë në dijen e tij. Dhe që urtësinë ja jep kuna do pikresave ti. Ka njerëz që e kanë këtë aftësi. Allahu ja jep. Allahu po na thotë dhe përdore që hikmen, që urtësinë me i këshillu njerëzit. Edhe pastaj tha wal maw'idati al hasana. Edhe jep një shembull të mirë. Në momentin ku në gjendin ku është ai, provo ti m'ja dhoni shembull se çysh duhet me dalë pe krize. Mi thonë shumë si ti e kanë kalu këtë fazë, edhe sot janë udhëhec familje shoqërisë më radh. M'ja dhoni shembull. Me gjeni shembull të duhur në momentin e duhur që ati i pëlqen. Për ndryshe, nëse se ke lexuar gjendjen aktuale të atij, pasuajt e ndoja, çka do që ti thusha e merr begisë rrezik fjalën tonë dhe ka mundësi me pas pasuajt ndoja
në jetë. Por këtë arsye vëllezër po jetojmë në një kohë sepse tu zhvillu shoqëria, tu lën pasoja. A di që shonë suku për shembull mi pas 10 sene në tavolinë. Edhe logjika thotë ty që ato 10 sene për mi kap duhen 10 minuta kohë. Ti e përshpejton procesin. I thu 10 sene kemi kap për 5 minuta. A i tu gut ka me non pasoja. Qështu është bëj jeta dinamike. Me në që mi arrit gjanat në kohën e duhur, ti përshpejton, si jep kohë sa duhet, edhe pastaj disbalancohen kriteret e jetës, edhe ki begi shqetësimet noja. Begi shqetësimet jetës, sepse i ke ngut proceset, i ke ngut proceset e jetës. Leje jetën e të rjedhë normal, aja që është e jona, shken detyra tona në këtë dunja, do të me kryse janë tonat, edhe më së nëzita, sepse gjithë shka ka mërë në kohën që ka thonë Zoti më trishëm. Jo në kohën ku ka thonë njeri. Shijohë jetën, kuptohë, në proces, për ndryshe pasohet e ndaja, dhe ne po jetojmë këtë kohë dhe zërë, që shoqërit po zhvillohen me dinamik po shpejtune, mi po pasohet e shumë ndaja. Lexoni statistikat e për vendet e ndryshme të botës, se çfarë pasoja kanë shoqëritë sot. Ti e sheh kur gjan si mungon në të kuptimin e jashtëm, ai për mbrana digjet, s'ka vullnet, s'ka dëshirë për jetë e kështu me radhë. Dhe ti çuditësh ai mungon atina. Sepse është formu gabimisht, edhe në formim e sipër kalon zbrastira shpirtërore. E vakumi shpirtëror nuk mbulohet kallaj. Pastaj ky vakumi shpirtëror kthehet në vështërsitë e jetës. Dhe mos xhanumi me temë, po jemi të fol për këshillën vëllazër, dhe është shumë e rëndësishme dhe po e mbylli për shkak edhe të kohës. Tha më i cili do me këshillu dikan, do të bi pas 4 kushte. 1, me qenë i dijshëm, edhe me qenë i sinqert në dijen e vet. E dyta, me zgjedhë fjalë të mira, të buta, për me këshillu dikan. E treta, me këshillu më shehu razi, jo në publik, se arëzon reputacionin. Ti nuk jetë këshillu, ti jetë demasku, së banë është. Dhe e 4, mja ditë gjendjen aktuale që e ka. Kush e ka këtë aftësi, bëhet i dobishëm për shoqëri. Fjala ti zëvën, po kush si ka këtë aftësi, problem. E Allah po na obligon që t'i këshillojmë njerëzit dhe t'i ndihmojmë njëri tjetrit me i përjetu më të mirat mundshme. Ne të se botë tu po përfundoj për shkak se ku ezanit pas ka, alhamdulillahi rabbil alamin. El Fatiha.